Do të spau, nuk është fajon që kohën të ndë ta merë muli e më keqë akoma Saliu. Ja, të erdi, do të marri kohën tjetër dhe shë. Të erdi, iku, edhe ke tjetëra zdo flasin së ta mori. Dë gjova një seri ndërhyrjesh, gjoja për procedur, njëri si natosur, tjetëri si i vrerosur, një tjetër që vjen në parlament si për shkollë nate, dhe propozimi ishte kërkoj një debat në kuvendin e Shqipërisë për situatën në veri të Kosovës. Është keqardhje e madhe që kemi në këtë sallë ende politikanë që frymëzohen nga të tjerë syresh që sapo hyn dhe që një gjë të gjithë e dim brenda nesh. As nuk duan t'ia din për Kosovën, as nuk duan t'ia din për Shqipërinë, por vetëm e duan Kosovën dhe Shqipërinë për t'u stërhumbur përsëri këtu mes nesh. Për debatin politik të ditës, për ta përdorur Kosovën tonë dashur, mish për top, për gjuajtur kryeministrin, për gjuajtur qeverinë dhe për të keq përdorur Shqipërinë. Shqipëria nuk ka asnjë dyshim. Të paktën sa kohë kemi qenë ne në qeverisje dhe do vazhdojmë të jemi në qeverisje, është gjithmonë pranë popullit të Kosovës. E theksoj, pranë popullit të Kosovës. Pranë interesave të Kosovës shtet, i pavarur e sovran. Por mos harroni që jemi një vend antar i organizatës euroatlantike. Asaj organizate, falës të cilës, u bombardua për afro 2 muaj Beogradi, Serbia, dhe falë asaj organizate, kemi sot Kosovën, shtet të lirë, sovran, të pavarur, dhe që Shqipëria, doni apo s'doni ju anti-amerikanët, e asaj fund sale, duhet që tjetë në të njëjtën linjë me organizatën euroatlantike. Dhe këtu, besoj që shteron, gjithë ky zell i madh i nëj propozimit, lutem, kam një procedurë, për çfarë ke procedurën, duaj debat për del ky tjetri njoni që sa ka ardhur. Do ata kush situata, thotë ky do mori armët edhe do shkoj ky të përballet atje. Prandaj ju lutem. Kosova, populli i Kosovës ka nevojë për Shqipërinë, natyrshëm dhe Shqipërinë këtu e ka. Por mos harrojmë kur që lirinë e arritëm në aleancë me Shtetet Bashkuara të Amerikës, me Bashkimin Evropian, me Britaninë e Madhe dhe duhet të vazhdojmë ta konsolidojmë në këtë aleancë historike. Sa i përket këtyre diskutimeve të tjera. Se fati i madh për ne është që diskutimet më inflamuese të opozitës kanë ngelur në dorë të mulit. Është fati i madh. I cili fillo dhe maro dhe hallin e ka, duke qenë se i ka ngelur mendja kur ka qenë sekretar organizativ i PD-së, tani e kanë ngritur në detyrë sekretari i përgjithshëm i Foltores, dhe thot aktivisti, patronazhisti. Patronazhisti, aktivisti. Këta i kemi, jemi shumë krenarë që i kemi, do t'i shtojmë e do jo mundim sa jetë na dili për balë. Por, me që kishit probleme me aktivistin. Nuk e mora do telefonin, mund t'ua them, unë jam një shtetas shqiptar, kam hyrë, jam në aplikacionin e një partije politike të djathë, që them drejtën më e forta, më e CDU-ja. Ka një aplikacion që të majnë CDU. Ju lutëm, lutëm, të mbaroj. Ka i respekt. Ka një aplikacion që të majnë CDU. Dhe aty mund të hyjë kush. Mund të hyjë një shtetas i huaj, si unë,
mund të hyjë një punojës i administratës së secilës prej bashkive të Gjermanisë, ma dje dhe këta të Bavarisë që janë CSU mund të hyjë të aplikacioni i CDU-s. Mund të hyjë çdo kush. Edhe aplikacioni aktiv është një aplikacion i hapur. Shpëtit Eliona më lukrove ti. Vetëm shko, fati madh, shko. Dëgjo. Saliu ka marru punë. Po fati madh që mas ju dy jeni personifikimi më kuptim plot i udallajt. Dakor? Ta mbaroj. Tani ajo që po ju them është lërini dokrat me histori administrata. Administrata shqiptare është rregulluar me rregulla, natyrshëm duhet ta përmirësojmë, jam shumë dakord. Hajdeni me propozime. E vërteta është që si përqindje ne kemi administratën civile më të lartë si numër në kuptimin e gjithë punojësve të shtetit. Që them të drejtën, nuk jam dakord që plot institucione që janë përfshirë në administratën publike të vazhdojnë të jenë si pjesë e ligjit në punësit civil. Dhe t'ju them drejtë, kam thënë qysh kur është miratuar, është e papranueshme që administrata tatimore për shembull ose doganore të jetë me status në punësit civil në vlerësimin tim. Por kjo është i politik e qeverisë, ka vendosur të jetë e tillë me status në punësit civil dhe vazhdojnë punën. E vërteta është që ne kemi shumë punë për të bërë, për të konsoliduar, por një gjë mos harroni. Lexojeni të gjitha progress raportet, të paktën 5 vitet e fundit. Vlerësimi për performancën e departamentit të administratës publike, për komisionerin e shërbimit civil dhe për të gjithë procesin e rekrutimeve në administratë maksimal. Dhe kjo është një arritje shumë e madhe, se koha kur për të marrë provimin e administratës publike bojë me ndërhyrje me telefona, ka marru i ere për gjithmonë. Nuk ka ndërhyrje në rekrutimin në administratën publike. Nuk ka. Bëni kotë. Dhe prandaj, duke qenë se erdhi dhe koha, po e ndërpres fjalën time, sepse kemi përcaktuar të kemi një minutë heshtje në respekt të një personaliteti i cili gjatë gjithë karrierës tij politike, që nga viti 1994, kur hyri në politikën italiane, ka pasur një afeksion ndaj Shqipërisë, ka qenë një mbështetës i palëkundur në politikën italiane dhe në atë europiane për aspiratën për antarësim europiane të Shqipërisë. Mendoj që përcaktimin që u bën fillim kësaj seance për të mbajtur një minutë heshtje për kavalierin, për presidentin e këshillit, pra il presidente del consiglio, kryeministrin italian Silvio Berlusconi, i bën nder kuvendit të Shqipërisë, u prekën në paqe. Faleminderit.